Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Të ndëruar, esselamu aleykum. Po të komi edhe sot në këtë muajt bekuar të Ramazanit me këtë meditim të surës El-Enbiya. Disa udhëzime do të që në ndihmojnë me kuptu më drejt këtë sure dhe në përgjësi ajetet e Kur'anit. Në vijim, Allahu Gjallahu Ala tash me fillon të fletë për pejgamberët, pikrisht për ata që në emër të tyre u emërtua kjo sure. Ne kemi thënë se pejgamberët Allahu Gjallahu Ala përmenden në të gjitha surët e Kur'anit gati, ose me emra, ose me titull të pejgamberit. Dhe zakonisht përmendja pejgamberëve bëhet për treguar për pjekjen e pejgamberëve, për udhëzimin e njerëzve, do të thirën e tyre në qëfar ata kanë thirur, dhe pastaj komplikime që janë shkaktuar si pasoj e refuzimit të popojt e tyre thirës e pejgamberëve. Edhe në surën El-Enbiya kështu përmane pejgamberët, do të përmane në qëka kanë thirë ata, se ata kanë thirë në adhurimin e një zotit vetëm, që ati mos i bëtë shok në adhurim. Dhe gjithashtu përmenden edhe reagimet e popujt e tyre. Mirë po, diçka më e veçantë këtë surë, sikur se kemi thënë se Allahu Xhallahu Ala këtu edhe përmend disa aspekte të adhurimit të pejgamberëve, të përkushtimit të tyre ndaj Allahu Xhallahu Ala. Me një fjalë, të asoj pjesë që ka qenë vendimtare për vazhdimësinë e pejgamberit në rrugën e Allahut të barekut ala. Devshmëria, përkushtimi, ndërtimi ndaj Allahut Xhallahu Ala këtu më radhë. Pejgamberi i parë që Allah flet për te në surën El-Enbiya është Musa, Alisem dhe Haruni. Allah gjallar për të thotë, o lekat atena Musa wa Haruni il-Furkana, wa dhijaën, wa dhikran il-Muttëki. Ne Musa dhe Harunit i adham Furkanin, drit dhe kujtim për besimtartë. Dhikran do të spjegojmë qëka është. Këtu Allah Gjallahu Ala të vëratin që edhe Musaut a.s. e cilësoj me tri cilësi të rëndësishme. I tha Furkan, qka është Furkan? Është ai që mundëson të njohim të drejten nga e padrejta, të vërtetën nga e pëvërteta, të mirën nga keqja. Do thotë, Allah Gjallahu Ala libet i ka zbritur për t'i mësuar njerës i mi dalu gjërat. Nga se këto libra janë daluës që në ndihmoj me dalu të mirën nga e keqja. Edhe Kur'ani ju ka emrin El-Furqan. Dhe me të dallohet e mira dhe e keqja. Pas edhe tha dhijaën, dritë. Do thot, ky libër është Furqan. Pse është Furqan? Nga se është dritë. Dhe sikur që në dritë ne i shohim gjërat ndryshe. I shohim gjërat tamam në vendin e tyre. I shohim gjërat me madhësinë e tyre të duhur. Si janë realisht. Ashtu edhe me libër Zotit Xhallahu Ala. Njëri kur është në errësirë, mund përplaset për një objekt. Nuk ishte gjëra si duhet. Mund të pashë një gjë që është e vogël, ti duket e madhe. Një gjë që është e madhe i duket e vogël. Një gjë që është në këtë vend nën e majt, të ketë përshtypjen se është nën e djathtë. Një gjë që është lart i duket që është poshtë. E kështu është një kaos pastaj në perceptimin e gjërave që e rrethojnë njeriu. Dhe kështu rresh ndodh në kësaj bote. Nëse njeriu nuk është i udhëzuar me libër Zotit Xhela Xhelaluhu, realisht ka kaos në jetë. Nuk mundem i kuptu gjithat të manë si kurse duhet. Për shambull, njëriu vetëm përmes udhëzimit të Allah Gjallahu Ala e kuptan pozicion e vetë kërshi natyres, kërshi asa që dhëtë, ku është veniti, kush është ai realisht. Kur është drejt, nuk e din, kur është në ersi, nuk e din kush është. Përndaj në duhet të ndezim drejt në shpallës, të ishojmë gjithat si duhet. Dhe nëse nuk arrim këtë, realisht nuk kemi përfituar nga shpallja si duhet dhe sa duhet. Dhe Allah tha, Furkan, që dëllon gjërat, pse? Nga se është dhija, nga se është dritë. Dhe drita këtë role ka, në mundësën të shumë gjëra si duhet. Të ecim sigurt ka Allah Gjallahu Ala në, do të thotë, dritë. Nëse një nuk ka dritë në ersirë, ka mundësi me huqë rrugën. Për këtë arsye tha pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam, u kam lënë dy gjëra. Në qofë si përmbaheni, nuk dhe të humë një kur. Libri Allahot dhe suneti pejgamberit sërlasëm. Si këna mundësi me humë, me tretë, me ulejthit, në qofë se jena në dritë, në pikë ditës. Si mundësi?
E se e shën rrugën. Rrugën e kitë të trasuar, rrugën e kitë të treguar, mësimet e kitë të spjeguara, dhe po i shë nën dritën e dilit, dritën e shpallis, dhe hec. Mirë po ati ku nuk ka dritë, rrezikojmë që të humbim të rejtitë. Të kuptojmë mirë shpallën Allah Gjellore. Dhikra një limut të kinë, dhe tha Allah Gjellore dhikra. Dhikra është edhe, si kur se kemi cikë në takimet e kaluara. Përmendje, ne përmendemi për të mirë të ka Allah Gjellore me këtë liber. Nuk këtë liber në bënë që të kemi emër të mirë të Zotit, përmendemi me të mirë të Zotit të barë këtale. Shpallë Allah të barë këtale, të vrati, injili, Kurani. Allah fletë për të vratin kur ka qenë, në atë ku i shpallur. Tashmë, këtë rëllë, që dikur e kështë të vratin, injili, e ka Kurani. Nëse ka liber për mbëllës i shpallëve dhe rëllë është derogues i shpallët më hershme. Kurani është për gjithë kohë dhe për të vend. Ande atë që e themi për të vratin, për injilin, e themi për Kuranin. Në kuptim pozitiv për atë që ka folë Zotin në Kuran. Edhe më tepër. Se që mund tutë për libet e tjerë nga se Allah u gjellohë për te ka folë më shumë, si kurse do të trejtojmë. Prandaj, dhikrën për mendër të ka Allah u gjellohë. Për të devotshmit. Do thotë, duhet njeriu që të këtë zemën e gatshme për të pranuar shpallën kështu, të jetë dritë për të dalues, të jetë përmendje, ngritje, udhëzim, e kështu më rrëtë. Njëtë, si kurse, po thëtë Allah Gjellera për të vratin, tha dhe për kërën fillim, huden lil mut të kin, fillim të suzë bekar Allah, tha, udhëzim për të devatëshmit, dhe më honë, devatëshmi kush ata, të sëllët, i druhen Allah Gjellera, kam frikë për Allah të varë, këta, ruhen nga dënimi ti, e kur të ruhesh, mbruhesh, e kur mbruhesh, udhëzohesh, e kur rëzosh, arini sigur ku e njësë. Dhe Allah më vazhdim thot, e ledhine, ja khëshau në rabbehum bil ghaib. Ata që i druhen zotit e tyre, edhe pëse nuk e shohin. Khëshje këto, të nërru më dhezër dhe motra, që shprejhë ka arë khëshje, frikë. Frikë e gjurë rabbe dhe i thënë edhe khauf. E po dalimës khaufe dhe khëshje është, se khëshje, këto që Allah ka pra, është frikë me dije. Ata që e njohin Allahun, andaj i druhen. Këtë njëri ka mundi të këtë frikë nga një rëzikë që nuk e një. Nuk e një si duhet, ama ka frikë për ti. I po këtu këta e njohin Allahun Gjellewala. Dhe jo të mkaqë, për të arrit në shkallë në khashe si duhet, të njohin Allahun dhe të njohin finë Allahot. Nga se, e, ka njerë që e njohin Allahun, kuptim, jo, e njohin Allahun Gjellewala si i, dhe më honë, krijuesi, si sunduesi, si fuqishmi, i mëdhërishmi, e kështu me radhë. Mirë po si njohin Allahun Xhallahu Ala. Dhe pastaj njohin Allahun Xhallahu Ala, i shtyn të adhurojnë Allahun te bareku teala. Mirë po në mos njohje të adhurimin dhe Allahun Xhallahu Ala, në mos njohje të fesë Allahut, pastaj mundën që me lehtësit. Ka të se njohin fenë Allahut, rregullat, dispozita, po se njohin Allahun, nuk kanë devotshmëri. Nuk kanë frikë respekt. Ata njohin rregullat, po njohje të thotë, ftoft. Ne këto dy duhet bashkuar. Ta njohim Allahun dhe ta njohim fenë Allahut. Kur të njëmë këtë dyja, ja kemi frikën Allah të barë këtala. Nga frikën nga Allah të barë këtala dhe nga njohja për te, e ndjekim rrugën Allah të barë këtala. Dhe kjo frikë tashmë nuk është frikë panikës, nuk është frikë trishtimit, por është frikë që sillë lumturi, kënaqësi dhe siguri. Kjo është frikë e vetme që të qetëson. Kjo është frikë e vetme që të sillë siguri. E vetme. Çdo frikë tjetër ta humb sigurinë. Kjo frikë sillë siguri. Nga të sa më tepër, ja ke frikën Allah të barë këtala, më i sigurt je. Më i udhëzuari, më i qetë je. Andaj, ata e kanë frikën Allah të barë këtala, nuk e shohin. Prandaj, kur kanë me e pa Allah në gjellore, kanë me qenë sigurt. La khaufun aleikum, la antum të hëzënum. Ska frikë për juve dhe ska mërzi. Nga se ju keni pas frikë para se me taku. E ata që nuk kanë pas frikën Allah, Allah në të barë këtala, para se me pa, para se me taku. Nuk kanë pas frikë Allah në të barë këtala, pëse se kanë pa Allah në gjellore, edhe se kanë njoft, kanë me pas frikë të madhe kur të shohin. Dënimin Allah të barë këtala. Kur të shohin, hidnimin Allah në gjellore. E tani, kjo frikë do tjetë frikë panikës, e trishtimit, dhe e kërcënimit Allah në ruajt. A dhe shikoj sa bukur Allah në tretën këtë kësana, që dikimin e shpallës, çfarë është shpallja, dhe si duhet ne që të ullëzojmë dhe të përfitojmë nga shpallja. Andaj, vazhda Allah Gjallera thot, u humin e sati mu shfikun, dhe ata që të ashtot, pregaditën për ditë në gjykimit. A dhe kjo liber, Korani, që Allah pasaj në vijem, thot, u hadha dhikru më barak, kjo është liber i bekuar, si kërët flasim në takim të veçan për këtë, e ka këtë ndikim. Pra ti që po lexon Kur'an, apo shru frikën dhe Allah Gjallahu Ala, me këtë kuptim, këshje,
apo një Allah më tepër, apo një fenë Allah më tepër, apo të sot pregatitë për ditën e gjykimit, apo i përunsh Allah më tepër, e kështu me radhë. Ne kërkojmë këtë ndikim të Kur'anit këtë muaj të bekuar. Jo thjesht vetëm lexim dhe kalim të faqeve pa ndikim. Po, lexoni për sevap, duhet me lexu, mirë po lexoni edhe për këtë ndikim. Meditoni edhe këtë ndikimi, apo ndikon kështu Kur'ani tek ne dhe në përgjithësi i shpallë Allah xhelalu ala dhe udhëzimin që ai na solli. Allahu na i pasur zemrat tona, na i mbush me frikës për ngjati, na bëv nga ata që përgatiten për dalje para ti. E kur dalim, ti jemi nga ata që jemi të sigurt dhe të lumtur të shpëtuar. Qofshi faqe bardh, assalamu alaikum.